Sajmir Bashkim Tahiri, i lindur në Shqipëri në datën 30 tetor 1979, nuk rezulton sot dhe më herët deri në këtë datë të ketë pasur ndonjëherë procedim penal nga prokuroria e Katanjas. Opozit nesër debate mbi mënyrën e votimit të dy raporteve për çështjen Tahiri. Kushtetuta parashikon votim të hapur, por rregulloria e kuvendit thotë që votimi bëhet i fshehtë. Prokuroria e Katanjas ka nisur me asnjë procedim penal për ish-ministrin Tahiri. Dokumenti u sigurua nga vetë deputeti. Tahiri apel prokurorisë për të filluar hetimet ndaj tij. Kryeprokurori Lalla shmang komentin për çështjen Tahiri, por jep sinjal për politikën shqiptare. E rëndësishme është që prokurorët të punojnë të pafriksuar. Paketa fiskale gati për të kaluar në mbledhjen e qeverisë. Propozohet takse re për punën 0.5% për godinat e banimit dhe 0.15% për bizneset. Kriza e Katalunjës fut në sherrë dhe Senatin spanjoll. Opozita kritikat ashpra kreut të qeverisë e akuzojnë për dështim në procesin e dialogut. Mirëmbrëma, mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve në Radio Televizionin Ora News. Votimi për kërkesën e prokurorisë për hetimin dhe arrestimin e Sajmir Tahirit ka sjellë një tjetër përplasje ligjore në vend. Kushtetuta përcakton se votimi raportit të Këshillit të Mandateve bëhet i hapur, teksa rregulloria e kuvendit parashikon një votim të fshehtë. Megjithatë, në seancën e së mërkurës, pas fjalës së Sajmir Tahirit, do të lexohen dy raportet, i mazhorancës dhe i opozitës, dhe më pas do të përcaktohet forma e votimit. Këtë të mërkur në orën 10, Parlamenti do të mblidhet për të votuar mbi kërkesën e prokurorisë për hetimin dhe arrestimin e ish-ministrit Sajmir Tahiri. Tashmë Këshilli për Imunitetet dhe Mandatet është ndarë në dy qëndrime me vota të barabarta. Mazhoranca pranon në raportin e saj vetëm dhënien e të drejtës për kontrollin në banesë të Tahirit, teksa opozita e konsideron të drejtë kërkesën e akuzës edhe për arrestimin. Sipas nenit 118 rregullores së kuvendit, në fillim të seancës fjala jepet deputetit për të cilin prokuroria ka paraqitur kërkesë, ndërsa më pas paraqitet raporti i Këshillit, i cili nuk debatohet prej parlamentarëve. Më pas procedura vazhdon me votimin. Pikë kjo që sjell edhe një kontradikt mes asaj çfarë përcaktohet në rregullore dhe në kushtetut. Në nenin 118.4 të rregullores përcaktohet se kuvendi vendos me votim të fshehtë nëse do të jepet ose do të rrëzohet dhënia e autorizimit për fillimin e ndjekjes penale ndaj deputetit. Por në nenin 73 të kushtetutës saktësohet se deputeti nuk mund të arrestohet ose të hiqet liria në çfarëdo lloj forme, apo ndaj tij të ushtrohet kontroll personal ose i banesës pa autorizimin e kuvendit. Deputeti mund të ndalohet ose të arrestohet pa autorizim kur kapet në kryerje sipër ose menjëherë pas kryerjes së një krimi të rëndë. Por për këto çështje ky neni kushtetutës përcakton se kuvendi mund të diskutojë në seancë me dyert të mbyllura për arsye të mbrojtjes së të dhënave. Vendimi merret me votim të hapur. Pika këto që duket se do të bëhen dhe objekt debati mes partive në parlament. Ish-ministri Sajmir Tahiri ka dalë para medias të martën duke publikuar një shkresë zyrtare të prokurorisë së Katanjas në Itali. Në këtë shkresë që mban datën 23 tetor 2017, sipas Tahirit konfirmohet se prokuroria italiane nuk ka asnjë procedim apo dosje penale të hapur ndaj tij. Tahiri ka thënë se gjyqi që po i bëhet publikisht është i motivuar politikisht. Si deputet i lirë, Sajmir Tahiri ka marrë përsipër vetë të nxjerrë të vërtetën e tij. Me një kërkesë drejtuar prokurorisë së Katanjas, Tahiri siguroi një dokument që vërteton se nuk ka patur asnjëherë procedim penal kundër tij në Itali. Brenda 40 tetorëve me një kërkesë fare të thjeshtë. Unë sigurova këtë dokument nga prokuroria e Katanjas. Ky dokument thotë, ju komunikojmë që për sa i përket shtetasit Sajmir Bashkim Tahiri, nuk rezulton sot dhe më herët deri në këtë datë të ketë pasur ndonjëherë procedim penal nga prokuroria e Katanjas. Pra prokuroria e Katanjas nuk ka gjetur një lidhje të vetme qoftë dhe të largët me mua të denjë për të nisur një procedim penal apo hetim ndaj meje. Si ka mundësi që prokuroria jonë brenda 48 orëve me letra të bëra publike nëpër media kërkoi dhe kërkon arrestimin tim. Unë jam super i hapur për çdo hetim. As do lviz që këtu, as do lviz në metrin madje do rri te dera e prokurorisë krimeve të rënda derisa ata të më marrin pyetje apo tetojnë për mua. Po ku është parë kjo që të thonë futu njërin në burg e pastaj po gjejmë në provat rrugës. Ku e keni parë këtë? Përjashtimi nga grupi parlamentar socialist nuk ishte surprizë për ish-ministrin e Brendshëm, megjithse tha se lidhjet e tij me Partinë Socialiste janë të forta, sa askush nuk mund ta përjashtoj. Nuk e quaj as surprizë. Është
normale që Partia Socialiste të mbajë një qëndrim në këtë rast. Unë kam betejën me të vërtetën time. Mua në Partinë Socialiste më bashkojnë ca vlera, prej cilave nuk më përjashton dot njëri. Prokuroria italiane për 4 vite ka kryer hetime mbi çështjen Habilaj, por në fashikujt e përgjimeve nuk janë gjetur indicje mbi ish-ministrin e Brendshëm. Pavarësisht kësaj dhe dosjes italiane, prokuroria kërkoi brenda 48 orëve në parlament lejen për arrestimin e tij. Tahiri ka kërkuar nga prokuroria e krimeve të rënda ta marrë në pyetje menjëherë dhe të nisë hetimet në mënyrë që kjo çështje të përfundojë sa më shpejt. Letër përgjigje që prokuroria e Katanias si ka kthyer ish-ministrit Sajmir Tahiri sipas Partisë Demokratike është e pavlerë. Enkelejda Libea i tha se është detyrë e prokurorisë shqiptare të hetojë, por sipas tij kryeministri Edi Rama nuk e lejon, pasi i friksohet provave për përfshirjen direkte të tij dhe të familjarëve në afera të rënda kriminale. Letra që ish-ministri Sajmir Tahiri publikoi në media sipas Partisë Demokratike është e pavlerë. Deputeti Enkelejda Libea i tha se është detyrë e prokurorisë shqiptare të hetojë ish-ministrin, por sipas tij, kryeministri Rama i friksohet daljes së provave që implikojnë atë dhe familjarët e tij në afera të rënda kriminale. Prokuroria e Katanias nuk mund dhe nuk e ka për detyrë të procedojë ministrin këtu në Tiranë. Ministri që mbështet, lehtëson dhe i hap rrugën bandës në trafikun e drogës. Kjo është detyrë e prokurorisë shqiptare. Aktakuza antimafjas për Tahirin sipas Alibeait është 1800 faqe prova, dëshmi dhe fakte të drejtësisë italiane, që tregojnë përfshirjen direkte të ish-ministrit në trafikun e drogës. Çdo qytetar shqiptar me këto prova do të ishte sot në burg. Por Sajmir Tahiri jo sepse ka imunitet, jo sepse ka mbrojtjen e Edi Ramës. Arsyet se e mbron Edi Rama tashmë janë të qarta për këdo. Sepse Edi Rama është i kapur, sepse Tahiri nuk do të rrinte duar kryq, por siç e ka për të ditur, do të nxirrte provat dhe materialet që ka për përfshirjen direkte të Edi Ramës, të familjarëve të tij, të ministrave të tij në afera të rënda kriminale. Alibea i tha se parlamenti nesër ka provën, nëse do të zgjedh drejtësinë dhe barazinë para ligjit apo do të marrë në mbrojtje krimin. Çështja e Tahirit shkaktoi debate edhe në Komisionin e Ligjeve, ku deputetët demokrate edhe pse kishin lajmëruar për bojkot morën pjesë dhe më pas e braktisën mbledhjen në momentin e votimit të ligjit për tarifat gjyqësore. Deputetët e djathtë si propozim të çdo neni të ligjin kishin thirrjen për heqjen e imunitetit të deputetit Sajmir Tahiri. Përkundër vendimit për bojkot të komisioneve parlamentare deri në votimin në kuvend për imunitetin e Sajmir Tahirit, deputetët demokratë shkuan dhe ngritën sërish çështjen e ish-ministrit te Komisioni i Ligjeve. Demokratët bën thirrje për të hequr imunitetin e deputetit Tahiri, si propozim për çdo nen të ligjit për tarifat gjyqësore që po diskutohej, edhe pse këto propozime nuk kishin lidhje me ligjin. Shqiptarëve i thoni 200 milion lekë i bajnë gjop ty për atë që ti kërkon aksesin drejtësi, kurse Sajmir Tahirit ja dha falas mbrojtje nga Bashkia. Me çu kemi marrë mos përmendet ky emër, ta hiqni edhe nga çdo fotografi që ka me Edi Ramën, me partinë, ta retushoni siç e keni bërë gjithmonë. Na e thoni vetëm se një diçka. Më ne edhe nxjerrni edhe publikisht. Është çështja e jona. Para se të hym këtu, jo është çështje e gjithëve, nuk është vetëm e juaja. Po bëni një krim. Këta sot kanë ardhur ti të bëjnë juve. Vazhdoni. Po bëni krim i tjetër. Politikën e ta bëjnë atë. Fillon te raporti mjekësor dhe shkelja e drejtësisë me procedurë. Unë dua të Në fund, pasi deputetët demokrate braktisën mbledhjen, socialistët miratuan të gjitha nenet e ligjit për tarifat gjyqësore. Prokurori i përgjithshëm ka akuzuar politikën se her pas here ndërhyn hetimet e prokurorëve kur bëhet fjalë për çështje që ngarkojnë me përgjegjësi zyrtar të lartë. Adriatik Llalla kërkoi që ngjarje të tilla të mos ndodhin dhe prokurorët jenë të pavarur në hetimet e tyre. Po ashtu kreu i organit të akuzës shënjestroi si të përfshirë në trafikun e drogës ata që me ligj duhet ta luftojnë këtë fenomen. Kreu i organit të akuzës Adriatik Llalla ka bërë thirrje për heqjen dorë ndaj intimidimit të prokurorëve edhe kur këta të fundit hetojnë zyrtar të lartë. Sipas kryeprokurorit, është me rëndësi që çdo prokuror të hetojë i pavarur dhe i pafriksuar. Shumë e rëndësishme që prokurori në çdo rast të zhvillojë hetimet i pandikuar dhe i pafriksuar, edhe në ato raste kur subjektët e hetimit janë zyrtar apo ish zyrtar të lartë. Në fund të fundit,
Ky është standardi ndërkombëtar që Shqipëria synoti për afrohet dhe ne besojmë se të gjithë bashkë do të punojmë që këto standarde të arrihen një kohë sa më të shpejtë. Lalla tha po ashtu se trafiku i drogës në Shqipëri ka pasur mbështetjen e atyre që duhet ta luftojnë një fenomen të tillë. Hetimet antimafisë italiane së fundmi kanë siguruar të dhënat se grupe kriminale shqiptare kanë trafikuar drejt Italisë tonelata lëndë narkotike, kanabis dhe shumë raste të tjerë. Kjo është realizuar me mbështetjen e individëve që kanë për detyrë goditjen e këtij krimi të rëndë. Deklaratat e prokurorit të përgjithshëm u bën gjatë një aktiviteti të organizuar nga ambasada franceze ku në fokus të diskutimit ishte lufta kundër kanabisit. Lalla tha se hetimet për deputetin Tahiri do të vijojnë. Prokurorët, mos prokurorët, çdo prokuror që është përmendëm në gjatë takimit, është i pavarur, tashmë pas ndryshimeve të ndodhur së fundmi reformën drejtësi, prokurori çështjes është vetë zoti i çështjes. Pra në kuptim, askush nuk do ndërhyn punën e prokurorit, përfshi edhe mua. Çdo hetim vlerësohet vetëm për prokurorin e çështjes për mënyrën se të organizojnë dhe drejtojnë hetimet. Lalla kërkoi më shumë bashkëpunim ndërinstitucional për të ecur përpara me luftën kundër kanabisit. Përfundon procesi dekretimit të 40 gjyqtarëve dhe 13 prokurorëve serb në kabinetin presidencial në Kosovë. Zyrtarët serb u betuan këtë të martë para presidentit Kosovës, Hashim Thaçi, për ushtrimin e detyrës së tyre në gjykatën e Mitrovicës në veri të Kosovës. Finalizimi i këtij procesi shënon edhe zbatimin e plotë të marrëveshjes për drejtësi e nënshkruar në Bruksel në vitin 2015. Finalizohet procesi i dekretimit të gjyqtarëve dhe prokurorëve të rinj serb, të cilët u betuan para presidentit të Kosovës Hashim Thaçi. Zyrtarët serb do të ushtrojnë funksionet e tyre në gjykatën e Mitrovicës. Lideri kosovar tha se marrëveshja për drejtësi e arritur në Bruksel në 2015 është zbatuar plotësisht me përfundimin e dekretimit të gjyqtarëve serb. Në kuadër të këtij procesi vjen dhe deklarata zyrtare nga presidenca e Kosovës. Kosova është ndërtuar mbi parimet kushtetuese të gjithëpërfshirjes, të barazisë dhe lirisë së secilit individ. Kosova ka miratuar masa adekuate për të promovuar një barazi të plotë dhe efektive ndërmjet pjesëtarëve të komuniteteve në të gjitha fushat e jetës ekonomike, shoqërore, politike dhe kulturore. Presidenti Thaçi nënvizoi në deklaratën e tij se dekretimi i gjyqtarëve dhe prokurorëve nga komuniteti jo shumicë pasqyron natyrën multietnike të Kosovës. Sipas tij, Kosova po bën reforma në sistemin gjyqësor dhe prokurorial, që këto institucione të funksionojnë sa më mirë. Lideri kosovar shprehu besimin e tij se gjyqtarët dhe prokurorët e rinj serb do ja ndalin mban dhe qytetarët e Kosovës do të ndjejnë veten të sigurt dhe të barabartë para ligjit. Mirëpres gatishmërinë tuaj për t'u integruar në gjyqësorin e Kosovës dhe për të punuar në përputhje me legjislacionin e Kosovës. Pas ceremonisë së betimit, presidenti Thaçi uroi prokurorët dhe gjyqtarët e rinj serb dhe u ofroi mbështetjen e tij në punën e tyre të përditshme. Një ish punonjëse e parlamentit francez ka pranuar publikisht se në institucionin ligjvënës të vendit ekziston fenomeni i ngacmimeve seksuale, ndërsa sipas saj në shumicën dërmuese të rasteve viktimat janë gratë. Marian Tondelie tha për televizionin publik se kolegët në pushimin e drekës diskutonin me njëra tjetrën për deputet nga të cilët duhet të ruhen për shkak të sjelljes së tyre jo etike. Punojëset gra në parlamentin e Francës kanë pranuar fenomenin e ngacmimeve seksuale nga një pjesë e deputetëve, ndërsa sipas dëshmisë së një ish asistenteje, koleget paralajmëronin njëra tjetrën për ligjvënës të caktuar, të cilët shpeshherë thyenin një sër normash edhe në raportet profesionale. Në një deklaratë të bërë për mediat, Marian Tondelie u shpreh se emrat të caktuar deputetësh diskutoheshin gjatë pushimeve të drekës edhe etiketoheshin si persona që përmes shfrytëzimit të postit të tyre tentonin të kryenin veprime të turpshme. Megjithatë, në intervistën e dhënë për televizionin publik France 2, ish punonjëse e parlamentit theksoi se bisedat e tilla mes kolegeve zhvilloheshin në kushte informale, ndërsa kërkoi një ballafaqim më të ashpër me fenomenin. Sipas Tondelie, një pjesë e deputetëve ndiheshin të dhëur nga pushteti edhe kishin një tendencë për të dominuar. Komentet e bëra prej saj kanë shkaktuar një debat madhor në Francë, ndërsa një pjesë e konsiderueshme e qytetarëve bëjnë thirrje për hetim të mëtejshëm të rasteve në fjalë. Kjo nuk është era e parë që parlamenti francez përflitet për skandale seksuale, teksa në të shkuarën nuk kanë munguar as dorëheqjet e funksionarëve të sallës legjislative. Megjithatë, ende nuk dihet nëse komentet e Marian Tondelie do t'i hapin rrugën një procesi investigues.
Opozita spanjolle ka reaguar kundër vendimeve të mazhorancës qeverisë mbi krizën e krijuar në Katalunjë. Kryetari i Podemos, Pablo Iglesias, gjatë mbledhjes së posaçme të Senatit parlamentar, ka kërkuar edhe prezencën e presidentit të këtij rajoni për të zgjidhur sipas tij situatën e krijuar. Duke folur me tone të ashpra, Iglesias akuzon qeverinë se vepron kundër vendimeve të Kongresit, çka është bërë shkak për burgosjen e disa prej liderëve të Spanjës. Senati i Parlamentit Spanjoll është mbledhur këtë të martë për të diskutuar krizën e krijuar pas referendumit të pavarësisë së Katalonjës. 27 antarët e komitetit e kanë fokusuar debatin në zbatimin e nenit 155 të kushtetutës, ku kompetencat e qeverisë së Katalonjës i kalojnë kryeministrit spanjoll. Pas takimit, kryetari i partisë Podemos, Pablo Iglesias, kritikoi ashpër qeverinë e kryeministrit Mariano Rajoy për trajtimin në mënyrë jo të duhur sipas tij të krizës mes dy vendeve. Në vëmendje të tij ka qenë edhe mungesa e presidentit katalan Puigdemont në takimin e Senatit edhe sipas Iglesias, kjo nuk është e drejtë pasi për të dialogu është thelbësor në këtë situatë të krijuar. Kritikat e kreut të Podemos shkuan edhe më tej kur ai u shpreh se shumë prej liderëve kryesorë spanjoll janë në burgje pasi qeveria ka vepruar kundër vendimeve të Kongresit. Gjithsesi, ditën e premte pritet që Senati në Madrid të votojë për të vendosur në lidhje me qeverisjen direkte në rajonin e Katalonjës, ndërsa ligjvënësit katalanas do t'i paraprinë zhvillimeve me një mbledhje të parlamentit ditën e njëjtë, ku dhe do të diskutohen zhvillimet më të fundit. Më herët qeveria e Spanjës, duke mos njohur rezultatet e referendumit mbi pavarësinë e Katalonjës, vendosi autoritetin e saj të plotë mbi rajonin, përmes aktivizimit të rezolutës 155 të kushtetutës. Po ashtu, kryeministri Mariano Rajoy paralajmëroi se do të shpallë zgjedhje të reja brenda 6 muajve për të ndalur liderët katalanës të shpallin pavarësinë. Qëndrimet e Koresë së Veriut mbi programin bërthamor kanë vënë alarm SBA-n, Korenë e Jugut dhe Japoninë. Në një takim të zhvilluar në Filipine, është kërkuar koordinimi i qëndrimeve, teksa ministri japonez thekson se kërcënimi nga Koreja e Veriut është rritur në nivel kritik. Në bisedimet me homologët e Shteteve të Bashkuara dhe Koresë së Veriut, në një takim të liderëve të mbrojtjes aziatike në Filipine, është kërkuar koordinimi i qëndrimeve ndaj Koresë së Veriut. Ministri japonez i mbrojtjes Itsunori Onodera u shpreh se kërcënimi i paraqitur nga Korea e Veriut është rritur në nivelin e paprecedent, kritik dhe të pashmangshëm. Prandaj ne duhet të marrim përgjigje të kalibruara për të përballur me atë nivel kërcënimi. Në takim, sekretari i mbrojtjes i Shteteve të Bashkuara Jim Mattis vuri në dukje se këto qëndrime të vazhdueshme të Koresë së Veriut kërcënojnë sigurinë rajonale dhe globale. I ashpër në qëndrim ka qenë edhe ministri i mbrojtjes së Koresë së Jugut, Song Jung-mo, i cili theksoi se sjellja provokative e Koresë së Veriut po bëhet gjithnjë më e keqe. Një tjetër shqetësim ka qenë edhe programi i armëve biologjike të Koresë së Veriut, i cili sipas pjesëmarrësve në takim mund të vriste 10 mijëra njerëz dhe të krijonte panik e të paralizonte shoqëritë. Ministrat e mbrojtjes të Asociacionit të Vendeve të Azisë Juglindore ASEAN theksuan nevojën për të ruajtur paqen dhe stabilitetin në rajon. Veç kërcënimeve të armatosura mes presidentit të Shteteve të Bashkuara dhe udhëheqësit të Koresë së Veriut Kim Jong-un, janë shkëmbyer edhe replika dhe kërcënime. Diktatori komunist këtë të shtunë e quajti presidentin Donald Trump një të çmendur, që po çon Shtetet e Bashkuara dhe forcat e varfra të saj drejt rënimit. Ndërsa presidenti Trump javën e kaluar paralajmëroi se do të vizitonte zonën e çmilitarizuar në Seul, pasi ishte i ftuar për të vizituar kampin Humphreys të ushtrisë amerikane. Taksa e pronës për vitin 2018 do të jetë 0.05% e vlerës së saj. Paketa fiskale përgatitur prej Ministrisë Financave tashmë ka marrë formën përfundimtare dhe do të kërkohet miratohet në Këshillin e Ministrave. Për mbledhjen e saj propozohet krimi agjentëve tatimor që do të përfitojnë 2% të shumës. Ministria e Financave ka përfunduar hartimin e paketës së re fiskale të vitit 2018, në të cilën parashikohet ndryshimi i taksës së pronës. Sipas këtij drafti, me skemën e re, familjet shqiptare do të paguajnë 0.05% të vlerës së pasurisë, ndërkaq saktësohet se vlera e banesave do të përcaktohet në bazë të çmimeve të referencës që miratohen nga Këshilli i Ministrave. Më konkretisht, një banesë me vlerë 100 milion lek do të paguajë 50.000 lek në vit taks. Ndërkohë, për godinat që përdoren për aktivitete ekonomike, kjo taks është parashikuar të shkojë në 0.15% të vlerës. Një tjetër ndryshim është edhe vendosja e agjentit tatimor i cili do të marrë 2% të totalit të ardhurave,
që do të arrijë të mbledhë për llogari të pushtetit vendor, por ende nuk është përcaktuar se nëpërmjet cilit institucion do të realizohet arkëtimi, ndërsa është përfolur se kjo mund të bëhet nëpërmjet faturës së energjisë elektrike. Skema e propozuar ndryshon tërësisht nga formula e përdorur deri më tani, ku ndërtimet ndahen në para dhe pas vitit 93, si dhe në bazë të qyteteve. Shqipëria është një ndër vendet me nivelin më të ulët të mbledhjes së taksës së pronës dhe mendohet që projekti i ri do të zbatohet fillimisht në Tiranë për të vijuar më pas edhe në qytete të tjera të vendit. Qeveria shqiptare ka vendosur të përjashtojë nga TVSH-ja bizneset që nuk te i kalojnë një xhiro prej 2 milion lekësh në vit. Në bazë të paketës fiskale për vitin 2018, konstatohet se përjashtohen nga kjo taks njësër biznesesh të vogla. Ndërkohë në bazë të paketës fiskale parashikohet një rritje edhe për akcizën e cigareve. Në vitin 2018, bizneset e vogla do të përfshihen në skemën e taksës së vlerës së shtuar. Në paketën e re fiskale, Ministria e Financave ka përjashtuar subjektet që nuk te i kalojnë xhiron mbi 2 milion lek në vit, por edhe zanatçinj si këpucara, rrobaqepës apo taksist, por me kushtin që xhiro e tyre vjetore të mos jetë më e lartë se 2 milion lek. Me ndryshimet e reja në skemën e TVSH-s pritet të shtohen rreth 9.000 biznese. Formula e propozuar prej Ministrisë së Financave është kundërshtuar prej grupeve të interesit, ndërsa qeveria ka deklaruar se synim është ulja e evazionit fiskal, si dhe lufta ndaj informalitetit. Një tjetër ndryshim që do të kërkohet të votohet në Këshillin e Ministrave është edhe rritja e akcizës për cigaret me 100 lek për 1.000 cop, po ashtu parashikohet të ndryshohet edhe taksimi për automjetet e luksit. Aktualisht me ligjin në fuqi konsiderohen automjet e luksi, autovetura deri në 4+1, të cilat plotësojnë të paktën një nga kriteret, cilindratën të barabartë ose më të madhe se 3.000 kubik, ose çmimin të barabartë ose më shumë se 5 milion lek. Me ndryshimet e propozuara në këtë ligj synohet që kriteri 4+1 të zëvendësohet me kriterin 6+1. Paketa fiskale e vitit 2018 parashikon një mbështetje më të madhe edhe për sektorin e turizmit, ku qeveria ka vendosur të përjashtojë hotelet me 4 dhe 5 yje nga tatimi mbi fitimin për 10 vitet e para. Dy të moshuar janë aksidentuar këtë të martë në kryeqytet ku njëri prej tyre fatkeqësisht ka humbur jetën. Nga të dhënat e para, dyshohet se shkak janë bërë drejtuesit e mjeteve. Një ngjarje e rëndësishmëruar në kryeqytet ku një 63 vjeçar ka humbur jetën pasi është përplasur nga një makinë teksa ishte duke ecur me biçikletë. Aksidenti ka ndodhur rreth orës 11 në rrugën Hoxha Tasim, fare pranë shkollës 9 vjeçare. Shkak për aksidentin dyshohet të ketë qenë drejtuesi i mjetit i cili ka humbur kontrollin gjatë një parakalimi. Duke dashur të shmangë përplasjen, drejtuesi i mjetit është përplasur me një nga pemët anas rrugës, duke marrë dhe vetë dëmtime të rënda. Ndërkohë një tjetër aksident është shënuar në Tiranë, pranë zonës së parkut, ku makina ka përplasur një të moshuar, i cili është dërguar në spital për të marrë ndihmë mjekësore. Janë rreth 1100 pacientë të cilët vuajnë nga sëmundje të pashërueshme dhe ndodhen në fund të jetës që i nënshtrohen kujdesit paliativ. Buxheti akorduar për këtë shërbim është 25 milion euro, por si për opozitën edhe për pozitën, ky fond është i pamjaftueshëm. Problematika u diskutua në Komisionin e Punës, Çështjeve Sociale dhe Shëndetësisë, ku ndryshe nga komisionet e tjera ishte e pranishme edhe opozita. Pavarësisht debatit të fortë mbi çështjen e ish-ministrit të Brendshëm Sajmir Tahirit, mazhoranca dhe opozita bëhen bashkë kur bëhet fjalë për çështje të ndjeshme sociale. Në Komisionin e Punës, Çështjeve Sociale dhe Shëndetësisë, të gjitha partitë kërkuan më shumë fonde për një kujdes më të shtuar ndaj shërbimit paliativ që ofrohet për ata persona që vuajnë nga sëmundje të pashërueshme. Ne gjithë këto vite nuk kemi pasur asnjë lek mbështetje nga shteti, në QSUT është e nevojshme edhe hapja ndoshta në spitalin onkologjik ose të diku tjetër, e një reparti si që janë bërë në spitalet renale, që tjetë për kujdesin paliativ, me shtretër. Një qendër nuk ka serume për shkak të buxhetit që nuk e mbulon dhe të smurëve që janë në numër të madh. Pra, unë doja 2 gjëra prej jush. Atë që tha doktor Prifti, e cila është më së e nevojshme, dhe dyta, rritje e buxhetit për këtë kategori të smurësh. Numri njerëzve që kërkojnë ndihmë është jashtëzakonisht i madh dhe burimet tona janë shumë herë më të vogla se sa kërkesat e njerëzve. Shumë marr rastin e spitalit rajonal të Durrësit, ku shtretërit në patologji kanë një numër që nuk është aq i madh sa mund të përballojë dhe shtretërit për të smurët në kujdes paliativ. Mua më del që ne mbulojmë jo më shumë se 30% të nevojave të vendit me këtë që ka nevojë për kujdesin paliativ.
Janë rreth 1100 pacient që i nështrojnë kujdesit paliativ. Buxheti akorduar për këtë shërbim është 25 milion euro. Zëvendës ministria Mira Rakacolli tha se kujdesi paliativ i shtërir edhe në spitalet rajonale mbulon gjithë nevojat, por pranoi se ka ende vend për përmirësim. Mendojmë që ka një mbulim të mirë territorial, duke marrë parasysh edhe shpërndarjen e popullsisë, por natyrisht jo mjaftueshëm. Po vlerësojmë dhe mundësinë e rimbursimit të paketave të mjeteve mjekësore, sepse jemi të ndërgjegjshëm që pacientët nuk kanë nevojë thjesht për medikamente. Anëtarët e komisionit propozuan që njohuritë mbi kujdesin paliativ të përfshihen në kurrikulat e Universitetit të Mjekësisë dhe Fakultetit të Shkencave Sociale. Çdo vit në qytetin e Tiranës 10.000 student nisin universitetin. Bashkia e kryeqytetit po përgatit kartën e qytetit që përfshin edhe atë të studentit për të lehtësuar jetesën e të rinjve. Karta e studentit do t'i ndihmojë të rinj të përfitojnë transportin publik dhe të marrin pjesë në aktivitete të ndryshme me çmime lehtësuese. Bashkia e Tiranës po punon për kartën e qytetit e cila përfshin një sër lehtësira shërbimesh siç është ajo transportit publik. Në kartën e qytetit bën pjesë edhe karta e studentit që ndihmon të rinjt që studiojnë në Tiranë të frekuentojnë aktivitetet historike e kulturore me çmime më të lira. Nënkryetari i Bashkisë së Tiranës Arbian Mazniku u shpjegoi studentëve mënyrën se si është projektuar karta e qytetit. Një bilet permanente. Pra, ne do të kalojmë të gjithë linjat e autobusit në Tiranë në linja që do të jenë të pagushme nëpërmjet një bilete elektronike. Ne mendojmë që është më mirë të presim të mbarojë procesi i bërjes së biletimit elektronik, që e quajmë ne, nga i cili do të prodhohen kartat e qytetit përfshi këtu brenda një nën kategori të tyre, pra do ketë një mënyrë distinktive karta e studentit nga kartat e tjera dhe shërbimet do jenë më të lira dhe gjitha shërbimet do jenë të caktuara në mënyrë specifike për studentët. Bashkia përgatiti edhe një gujtë studentore që ndihmon të rinjt që të njihen me të gjitha aktivitetet apo shërbimet që ofron qyteti. Shpresojmë që kjo gujtë t'ju ndihmojë. Ne e kemi ndarë atë në disa kapituj. Kapitulli i parë flet për transportin publik, ka gjithë linjat e autobusëve, që është një strukturë e re linjash fakt që është aprovuar së fundmi, ka më pak se një vit. Ne inkurajojmë shumë fort përdorimin e biçikletave. Çdo vit në qytetin e Tiranës fillojnë studimet mbi 10.000 studentë në degë të ndryshme, ndërsa bashkia vlerëson se këto iniciativat janë lehtësuese për ta. Për vitin e tretë në Tiranë do të organizohet festivali ndërkombëtar i letërsisë. Tematika e këtij viti është letërsia në lëvizje, një letërsi që lidhet me sfidat e migrimit. Festivali ndërkombëtar i letërsisë në Tiranë vjen në vitin e tij të tretë. Ky festival do të zhvillohet përgjatë datave 26 dhe 28 tetor. Në të pritet të marrin pjesë autorë nga Shqipëria, Austria, Gjermania, Franca, Italia, Maqedonia dhe Suedia. Drejtuesja e këtij festivali, Jonila Godole, në një intervistë për Ora News, tregon për tematikën e këtij viti, e cila është letërsia në lëvizje. Një letërsi e cila lidhet me sfidat e migrimit. Është letërsi në lëvizje, jo thjesht në lëvizje me mjet, për sa i përket mjetit, por në lëvizje për sa i përket zhanrit, për sa i përket lëvizjes e cila mund të jetë lëvizje gjeografike, pra si shkruajnë autorët. Kemi autorë që kemi ftuar tani, që vjen Entela Zyrman nga Suedia, natyrisht është me origjinë shqiptare, por ndërkohë shkruan, punon, jeton në një vend tjetër tuaj. Këtë kemi bërë vit për vit zakonisht për të pasur si pasurohet letërsia, se si ndryshon letërsia nga vende të ndryshme. Por letërsia në lëvizje është edhe letërsi ndryshime të zhanrit, se si bashkëveprojnë zhanret dhe çfarë ndikimi të fortë, po themi çfarë ndikimi të fortë ka lëvizja brenda biografisë personale të secilit nga autorët që ne kemi ftuar. Festivali ka gjetur mbështetjen e Ministrisë së Kulturës, Bashkisë Tiranë dhe një sër ambasadash e institucionesh të ndryshme kulturore. Ndihmës trajneri përfaqësuese së 17 vjeçarëve Elvin Beqiri ka lëshuar sinjalet e alarmit në lidhje me talentet shqiptar që luajnë jashtë vendit. Ai u shpreh se disa prej tyre nuk aktivizohen vetëm sepse kanë zgjedhur të luajnë për Shqipërinë. Një alarm për të ardhmen e talentëve shqiptar që janë rritur dhe luajnë jashtë kufive të vendit tonë. Nëse zgjedh Shqipërinë, mund të përfundosh për shumë kohë në stol. Këtë ka zbuluar në studion e Ora News ndihmës trajneri përfaqësuese së kuqezit të 17 vjeçarëve Elvin Beqiri, i cili nënvizoi faktin që disa futbollistë shqiptar të moshave nuk aktivizohen në klubet e tyre jashtë vendit, pikërisht sepse kanë zgjedhur të përfaqësojnë Shqipërinë dhe jo kombëtaren e vendit ku luajnë. Kemi çështje vërtet edhe probleme me
këtë gjë, sepse ekipet tani, për shembull në Zvicër apo në Itali, nuk i aktivizojnë shumë lojtarë që janë aktualisht në kombëtarën shqiptare të moshave. Pse ndodh? Duke ditur që ato nuk do të losin me kombëtarët e tyre. Beqiri, i cili mund të konsiderohet një ikonë e futbollit shkodran, pasi ka mbajtur për disa vite shiritin e kapitenit të kjo skuadër, foli edhe në lidhje me situatën e krijuar tek Vllaznia, duke deklaruar se kjo gjendje është pasojë e keq administrimit nga ana e Bashkisë së Shkodrës. Kjo vllazni po vun qysh nga menaxhimi i bashkisë, jo sepse kjo bashki nuk ka fonde, pra nuk ka fondet kanë qenë gjithmonë, por menaxhimi si duke pas edhe shumë hallet e tjera. Bashkia kuptohet lën shumë mangësi në anën e futbollit. Elvin Beqiri në karrierën e tij përveç se me Vllaznin dhe skuadrën tonë përfaqësuese, është aktivizuar për shumë vite edhe në kampionatin e Ukrainës, por edhe në Rusi e Izrael, dhe është cilësuar si një nga mbrojtësit e djathtë më modern në Shqipëri.